Carlan kampiyon. Carlan, Carlan. Spani. Warren. Falem derit për atë një euro, pa e bli, ty këndurë, pa e bli, se ljume ato një euro, për së për të asë, ose për flerë, ose për flerë, ua klej na i qilerë, milioner, drop dikush. Kampion, në gusë, ta shkonë kënë matë furtë. O vullap, ma gjunja bruda e. Ha? Jo mira, mira, ma gjuj. Palas nuk ka. Wow. Mes. Wow. Levin, under. Unë e më këna ndër Allah. O, njo bebi për mesin e. Wow. Wow. Andër. Oh, qka i kombo, zemër! Wow. Vesh këti pjetë në dem qëse këti qka kjo abden. Sa vju sa i hi? Për merë. Ka merë të dikur, sigur. Unë doja marë. Dhe i zirë. Me ka një Red Bull. Ja, me qka dush. Ja, me qka dush. Jaspe, njo, ku shot shkje. Dili, dili, më të fidav. Syrinil. Dili, dili. Dili, qas. Puta qif sharu dhe në qorët. Qarë vlo, qarë s'kem rogi, qka për maqenat të kytje. Me qpak. Hajde se në vren jen. Moto, moto, moto. Gregor, Gregor. Guys, nice, nice. A clear, a clear, a clear. What? Smoke! Smoke! Fuck, minion! Library, library. I wanna see, bro. Flashing. Flashing another one. Got this. Nice. Nice flash, bro. One is gone. One shot. There's smoke. Oh, nice. Shot gone. One can win the market. Wait, I can mark. Astragana. Shakori ka me t'bëna, për ty po luj me t'kallzu, qa po këshyri, ha? Kështë po ka që jetë rullanti, si Leo pohin të ngo, si mu kënë maraton të ngo në kajke, veç këshyri për dollë, që ti ka dik, ej! Inside, njëllë. Oh, close to, come in door. Nice. Nice. Harosh, yes. Harosh, harosh. If you want to take it. Klej, a guzon me zonë të hap pillin. Ok. Kesi? Dime. Të hap pillin. What? What the fuck? I don't know, chat says this. Dim, kak dila? I can't hear you. But probably I don't care. E, po ma bën streamit qatë ka bu bumla, qatë ka bu. A je tu streama? Hop. Ja, mare po... Na paradis jene, na kop me të bre. Po brut, këta jenë mësu mi u hyp mi kry njerëzë, une ja pata shore pëtja pata bu, don't talk to me, kurre, mësë më fëll ja pata bu se ta thej kryt, tani u pata nku. Tani u pata nku. Po push në smaka, haj ma zi se krejt lu i ke bu dollo, tani ja pata shore pëtja, se këta jenë mësu me klinca, mjau hongër kushra. Me klinca. Po dhe, kush gare jeti, kush gare jeti. Baba, o bu dollo, po mësë më hyp mi kry kush dën, ja qira pëket veren. Thejke po pushë në smëk, po thejsh ati dhe t'fish mazi se unë i jemre për dom. Hypke në pop me snipe. Po dhe? Two step. Si smutë zem për dom. It's light, flat through. Hop, hop. E, nenën që mi hanë kuë kratë mu. Po dhe alani, right troll? What? Ta qifësha po dollën e... Ua kip sërë, ua kip sërë. Nice shot! Që duro, vlo! Mu të ke bu! Watching kinda right in this. Shots, Mario.
this, hard to see. Bro. Nice one, dude. Thanks, dude. Can you be my daddy? This was for the streamer. What? Not a for short, some guy. Mid, second mid. Eight. One more abs. Yep. Two abs. Nice, bro. Last was banana late. Okay. Ben ik leef jij horen aan de voet. Ik ben altijd weer. Kerst is groep als je naar Q op nog maar jullie altijd. Oh no. Shot shot the door. Убрал дрон. Вот ты дима. Ты просто алон как он гофома. Калюш, не, ре. Кул. Si dalin më tërqima, nuk i dalin këti tja së qimë motra. A të kojo? Nuk e të bu. What the fuck? U a lu. Fuck. Two outside, pushing main one. Unfortunately, nuke is a really hard map. One more, 50 HP. Communication is so secret, important in this map. No secret. Wow, 50 HP sick. Less. 50 HP. Or maybe less. He's making ace. Where? He was, man. Oh, Flatro, sick, man. Thank you, man. I got you up. Some kind of stuff. Hello, check it, Eagle. What's your name, Chaz? Yo, yo, Till Shama. Ma, be Chaz. Oh, pop, I don't. I need P, you know. Ah, no, it's here, okay. Oh my god! What you guys got here? Weź pak, Xbox ma wart. Pytunimy, spryt. A oni mam low HP, bo je. Prawe, bo. Aż tam rena short już nie. Jest, wesoł. Radiant short. Short, short, unimys. Hey Sash, you got up. Microphone muted. Throwing a grenade. The smoke around G. Short win. Oh, new abs. Abs are over. Spoiler, bah. Kan me jetzt bei uns sein. Ah, da war Mali. Ich will Mali. Du willst Mali? Ja, Mali, Mali. Easy, Katka. They bought, right? Boost again. Rush B, they said, it's gonna be easy. Boost short and boost me short again.